bëhet fjalë për një rritje të, le themi, të prurjeve në urgjencën e spitalit rajonal të memorial të Fierit, që shkon në 70%. Të paktën kjo është për llogaritur dhe është komunikuar nga drejtoresha e spitalit memorial Rudina De Gjoni, dhe që sipas situatës bëhet fjalë për një rritje që përballohet për momentin. Është një rritje që deri tani është përballuar më së miri dhe nuk ka patur mungesa ose le të themi ato që quhet kolaps në raste të tilla kur kemi prurje të shumta në një institucion ku nuk është parashikuar në fakt për prurje të tilla. Janë shtuar konkretisht le të themi përveç qarkut të Gjirokastrës, Vlorës, Lushnjës dhe Fierit, është, janë shtuar pra urgjencat e qarkut të Beratit. Për këtë periudhë, e cila është komunikuar edhe nga ministria, se do të jetë një periudhë e cila do të presë, Spitali Memorial do të presë edhe urgjencat të tjera, përveç atyre që ka të parashikuara me ligj, janë pikërisht urgjencat e qarkut të Beratit, të cilat kanë bëritur dhe janë trajtuar në urgjencën e Spitalit Memorial të Fierit. Po, a ka kapacitet mjaftueshëm, Valbona, për të përballuar këtë fluks? O të paktën nga komunikimi që kemi patur me drejtoreshën Rudina De Gjoni, është një deri tani është i përballueshëm. Pra kapacitetet janë të mjaftueshme për ta pritur edhe këtë, le të themi, qarkun e Beratit dhe pacientët e qarkut të Beratit. Është një situatë e cila duket se do dojë dhe menaxhim, derisa do duhet edhe disa ditë të paktën, derisa të zgjidhet problemi teknik në urgjencën e QSU-s, por që deri tani duket se është përballuar mirë, edhe kur sepse duhet kemi parasysh që urgjencat priten në nga të paktën 2 mjek. Kemi parasysh urgjencat të cilat mbërrin në çdo orë të ditës dhe që kërkojnë specialistë të ndryshëm sipas nevojës që kanë pacientët. Në rastin kur nuk janë 2 mjek, se kemi vetëm 1 mjek i cili do të qëndrojë 24 orë në 24 për të specialitetin përkatës, këto le të themi mangësi mbulohen me mjek të tjerë të cilët thirren me specialistët, pra me mjekët specialist, të cilët thirren në varësi të urgjencës apo në varësi të gjendjes së pacientit. Ai kuptoj. Ndërkohë ti Valbon ke pyetur edhe drejtorin e Spitalit Memorial të Fierit për të sqaruar dhe për të shpjeguar akoma më mirë se si përballohet ky fluks edhe pse jo, deri ku janë limitet. Ndjekim. Arrim në numrin e 560 qytetarve të cilët kanë përfituar nga urgjenca mjekësore nga data 10 shkurt deri më sot, pra në momentin që QSU-s i ndodhi edhe problemi teknik. Kjo tregon që janë marrë të gjitha masat që qytetarve t'i jepet të shërbimi në kohë reale, mos të ketë asnjë lloj mungese nga ana e burimeve njerëzore, sikundërse edhe në kohë diagnostikimi i tyre. Ndërkohë duhet të theksoj që në spitalin Memorial përveç qarkut dhe rajonit të jugut, pra që përfshin qarkun e Vlorës, qarkun e Fierit dhe qarkun e Gjirokastrës, kemi përfshirë dhe të gjitha urgjencat që vinë nga qarku i Beratit, në mënyrë të tillë që edhe qytetarët e Beratit mos të jetë më e nevojshme që t'i drejtohen Tiranës, por të vinë në rastet e urgjencave të tyre mjekësore në spitalin ton Memorial. Përpara se të niste, nëse bëjmë një krahasim të numrave ku ishim dhe ku jemi, themi se kemi një rritje në 17% të rasteve të urgjencës që kemi pritur në këto 11 ditë. Deri më tani, Spitali Memorial ka patur kapacitetet, ne sot që diskutojmë bashkë, ne jemi 100% me kapacitete, por duke qënë se kemi ditë shtrimi shumë të ullët, që do të thot pra shtretërit tanë shfrytëzohen maksimalisht 100%, por dhe ndërkohë ditët e qëndrimit duke qenë se janë të ullta, ato edhe lirohen shpejt për ato raste të cilët hospitalizohet. Ne jemi 290 punonjës, nga të cilët 45 prej tyre janë ekip turk, ku përfshihen edhe pjesa e mjekëve, e specialistëve, mjek, por njëkohësisht infermierëve dhe të shërbimeve të tjera mbështetëse. Ndërsa pjesa tjetër janë të gjithë pra ekip shqiptar. Valbon, duket që gjithë spitali po punon me kapacitet të plot apo jo? Po, me kapacitet të plot, sepse kemi të bëjmë pikërisht me një shtesë të paparashikuar në fakt, ose të paplanifikuar për kapacitetet e Spitalit Memorial, por të paktën edhe nga ajo që mund të shohim,
Duket se është në një funksionim normal, qoftë urgjenca, por qoftë edhe pjesa tjetër e diagnostikimeve që bëhet për pacientët në spital. Ajo që vlen të thuhet në këtë rast është se përveç përballimit të këtij kapaciteti të paparashikuar, sikur se e tham, spitali Memorial ka krijuar prej 3 vitesh afërsisht, sepse tashmë për pak kohë bën 3 vjet që nga themelimi i tij, ka krijuar një reputacion të mirë, një besueshmëri tek pacientët, të cilët të duket se e preferojnë edhe me spitalet e tjera, duket se e preferojnë të paktën gjithë pjesa e jugut. Duket se janë të kënaqur dhe me çfarë marrin aty me shërbimin. Drejti drejtorit spitalit Memorial. Valbona Davidit, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Fieri. Faleminderit. Faleminderit.